Kryeministri i vendit Zoti Rama bashkë me zonjën Balluku sot së bashku në një konferencë për shtyp të cilën e konsideruan shumë të rëndësishme për vet lajmin që do të jepnin, folën për naftën në Shpirag, thanë se ajo është si e Arabisë Saudite sa i përket cilësisë dhe deklaroi Zoti Rama se do të ndryshojë ekonominë e vendit ton. Sigurisht ky është një projekt që do të thellohet më tej, në tetor u tha se do të bëhet testi i parë, po premisat janë që të koi për mirë në ekonominë e vendit ton. A do të jetë kështu? Un do ta diskutoj me zotin Gjergj Buxhuku, kreun e Konfi Industris tani, këtë lajm përmes një bisede të drejtë për drejtë Skype. Përshëndetje zoti Buxhuku, kënaqësi të jemi si gjithmonë së bashku në këtë bisedë. Përshëndetje Ola. Si mendoni, do të ndikoj për mirë, do të ndryshojë ekonominë, do të jetë pozitiv për ekonominë e vendit ky lajm apo jo? Në fakt ende nuk dim të dhënat e vërteta se cilat janë vlerësimet që kompania bën për sasinë e rezervave, për cilësinë edhe për koston e nxjerrjes naftës dhe gazit. Natyrisht, nëse ajo del në parametra të tillë të shpresuar, natyrisht që është një lajm shumë i mirë. Dhe shpresojmë që të jetë e tillë në fakt. Megjithatë, është me vend që të jemi të përmbajtur për sa i përket naftës dhe gazit të zbuluar në Shpirag për disa arsye. E para nuk është një histori e re. Ka të paktën 11-12 vjet që kompanitë të cilët kishin marrë me koncesion Shpiragun në partneritet edhe me Shellin, kishin në shpresa se do të zbulonin një vendburim të mirë, optimal në zonën e Shpiragut. Unë dua t'ju voj në dukje juve që në vitin, pikërisht në vitin 2013, Konfindustria organizoi një forum strategjik për investimet, në të cilën ishin të pranishëm përfaqësuesit më të lartë të kompanive më të rëndësishme, sidomos të fushës së energjisë, përfshi këtu edhe të naftës, dhe kompania partnere e Shellit, la kompanisë që është tani zotruse që i përqin të aksioneve, e dha këtë lajmë, por natyrisht e dha në kuptimin që presim se çfarë do të thonë vlerësimet e mëtejshme. Në fakt, optimizmi filloi të zbehej me vazhdimin e viteve, të dhënat ishin të tilla që nafta u gjet, por u gjet në thellësi mjaft të mëdha, dhe në thellësi mjaft të mëdha do të thotë kosto të larta të nxjerrjes. Dhe fakti që ende sot kompania është shumë e përmbajtur në dhënien e vlerësimit të saj përfundimtar tregon që ende kemi një pikpyetje të madhe për vlefshmërinë e këtyre sasive. Shpresoj gjithmonë që këto të jenë në sasi sa do të mëdha, sa më të mëdha të mundshme. Është e mirë për gjithë ne. Pra, elementi i parë është një element i fortë që ne nuk e dimë sakt të dhënat se sa janë të mëdha këto vendburime dhe cilat janë kostot e nxjerrjes. Në fakt elementi i dytë që na bën të rezervuar është fakti pikërisht e kostot. Kostot për nxjerrjen e naftës në thellësira kaq të mëdha janë shumë të larta. Në fakt edhe vetë kryeministri Rama, me sa unë vuram dieni, por jemi në dieni të kostove të mëdha të zbulimit edhe të nxjerrjes së naftës dhe gazit në thellësi të mëdha, deri sot për Shpiragun ka arritur në 3 miliardë dollarë. Fakti që ka dalë në 3 miliard dollar deri tani, tregon që edhe sikur të jenë të zbuluara sasira të konsiderueshme nafta dhe gazi, kompanitë fillimisht do të, si të thuash, të vlerë 3 miliard që do ta rikuperojnë për shpenzimet që ato kanë bërë dhe ekonomia dhe shqiptarët nuk do të marrin gjë derisa ata të shtyhen veten e tyre. Pra kjo është një pikë tjetër shumë e madhe, të cilën neve nuk e dimë se sa të mëdha do jenë këto rezerva, se mund të qellojë që ti zbulon rezerva të cilat praktikisht janë të tilla që rikuperojnë thjesht kostot e mëdha të nxjerrjes së tyre deri tani. Pra, si të thuash, fakti që këtu kemi të bëjmë, nuk kemi të bëjmë me surpriza, fakti që kemi të bëjmë me situatën në të cilën nuk kemi vlerësime nga vetë kompania për sasinë e këtyre vendburimit të madhësisë së naftës së gazit dhe nëna tjetër. Pse nuk kemi ende vlerësime nga kompania Shell, si mendoni? Po sepse unë e thash, kjo është një histori e vjetër, është një histori të paktën 11 vjeçare. Unë jam dëshmitar konkret në fakt i gjithë evolimit të çfarë ka ndodhur në kërkimet për të zbuluar naftën në Shpirag.
kanë qenë të rezervuar sepse edhe ata vetë nuk janë në gjendje që të thonë nëse është i përmasave realisht për të bërë një bujë të madhe apo janë rezerva mesatare apo në rezerva të vogla. Të gjitha këto pastaj përthyen me kostot e larta të nxjerrjes. Ne me gjithmonë mund bëjmë krasime me Arabinë Saudite, po mos harojmë që Arabia Saudite naftën e ka në thellësira shumë të vogla dhe kjo bën që dhe kostot e nxjerrjes të jenë të ulta shumë. Do më thënë, është një situatë në të cilën në fakt jemi të paqartë. Jo vetëm ne, po besohet se mund të qartësohemi në janar, siç u përmend muaj prej të dyve dhe nga Rama dhe nga Balluku, në tetor ku do të bëhet testi i parë, kur? Unë e thash që dhash një shifër që ka 11 vjet që diskutohet kjo gjë. Pra kompania ka 11 vjet ose kompanitë, se janë disa kompani fillimisht, pastaj kalojnë në dorën e një kompanie që është Shell, që ato po testojnë në vazhdimsi. E kuptoj, po fakti që kryeministri del në një konferencë për shtyp të posaçme për të dhënë këtë lajm të mirë, siç tha ai, bën të besohet se gjërat këtë herë janë ndryshe, jo si 11 vite më parë për shembull? Apo jo si ndër vite? Për hir të vërtetës, e vë pak në dyshim deri në momentin kur kompania të shprehet qartë. Kompania unë me sa pash sot, dhe ndoqa me mjaft interes në fakt, edhe për arsye të eksperiencës së punës që kam pasur me kompani të tilla në këtë fushë dhe për këtë projekt, nuk u shpreh për sasinë e rezervave dhe për kostot e nxjerrjes. E vetmja kosto që u hodh dhe që në fakt është e vërtetë, është ajo që u shpreh nga vetë kryeministri, që tha deri më sot ka mbajtur 3 miliard dollar kostoja për të mbajtur deri në këtë pikë kur jemi, që natyrisht me testet e tjera këto kosto rriten dhe mund të ndodhi që rezervat janë të tilla që nuk justifikojnë. Pra, mbasë edhe vetë koston e nxjerrjes 3 miliard që të kuptojmë që mbasi të shlyen 3 miliard, 4 miliard dollar që kompanitë kanë harxhuar deri tani, pastaj gjysma e fitimit mund t'i kaloj ta quajmë shtetit shqiptar. Pra është një situatë jo shumë e qartë dhe mbetemi në pritje të lajmeve të mira që nuk e di, domethënë nuk dua të bëj skeptikun, por praktikisht duke qenë se ka 11 vjet kjo histori me këto ulje ngritje, me këto fluktuacione, është pak e për të vënë në dyshim gjithë optimizëm. Flasim vetëm për Shpiragun apo edhe për fushën e Dumres në këtë rast? Në analizën që ju bëni? Unë po flas për atë të më thënë çka u paraqit sot dhe për çka ne jemi në dieni, se kemi qenë në vazhdimisht në ndjekje, po flasim për Shpiragun. Se u përmendë Dumreja nga Rama, prandaj. Për Dumren nuk kam ndonjë informacion për hir të vërtetës dhe nuk është u shpreh ndonjë gjë. Mund të ketë shpresa të mira edhe për Dumren, sepse të tilla janë informacionet, të cilat gjeologjike, por deri më sot ne të mbetemi me shpresën e mirë që vendburimi i Shpiragut do të jetë i përmasave të tilla, që do të ketë sasira që do të shlyen kostot e shpenzuara nga kompania që arrin 3 miliard, 4 miliard deri tani dhe do të mbetet diçka për Shqipërinë e shqiptarëve. E kuptoj. Në fakt kryeministri ishte shumë i qartë kur listoi zoti Buxhuku të mirat e kësaj e këtij investimi nëse do të kryhet në të ardhmen. Tha që përfitimi ekonomik dhe financiar nga kjo pasuri do t'impaktoj pensionet, bilancin e pagesave në Shqipëri, do t'impaktoj sistemin e arsimit, sistemin e shëndetësisë dhe mirëqenien e fëmijëve tanë. Nëse do të arrijet të shlyhet ajo shifër që ju përmendët, mund të arrijet deri këtu, të përmbushen me sukses me sukses e gjithë kjo listë që përmend kryeministri? Jo, kjo listë është përtej, pra pasi të shlyhen 4 miliardë dollar që ka shpenzuar. Pra do të mbeten aq shumë sa do të mbetet, duhet të ndahet gjysmë për gjysmë, të paktën kështu është kontrata koncesionare, me sa jemi në dieni. Pra, si të thuash, vendburimi duhet të jetë për masave të tilla dhe kostot duhet të jenë të vlerave të tilla që fillimisht duhet që të shlyejnë investimin 3-4 miliard dollarë që është bërë deri tani nga kompania koncesionare, dhe ajo çka mbetet, gjysma e asaj çka mbetet, të jetë e tillë që të plotësoj listën e dëshirave të paraqitura nga kryeministri i Shqipërisë deri më sot. Por deri në momentin kur ne nuk kemi një vlerësim nga kompania, ne nuk mund të themi gjë, nuk mund të dimë. Nëse këto sasira janë të tilla që, si të thuash, janë të mjaftueshme për të plotësuar këto 2-3 elementë, duke e para është kompania që kërkon për investimin që ka bërë, dhe
çfarë mbetet. Ne nuk dim gjë, domethënë deri në këtë moment, dhe historiku në fakt i këtyre 11 viteve është i tillë që nuk të bën shumë optimist për hir të vërtetës. Të paktën në dinjen e informacionit që kemi ne, e theksoj që në vitin 2013, po, në vitin 2013 u tha në mënyrë publike, u prezantuar në mënyrë publike, fakti që ka shpresa të zbulohej një vendburim i mirë, pastaj këto filluan që të binin gjatë rrugës, për të ngjallur përsëri tani mas 10 vjetësh. Të shpresojmë që do të jenë në sasira të tilla që edhe ne do të përfitojmë. E jemi herët ende për të bërë një analizë, ishin herët edhe ata që e dhanë këtë lajmë dhe bën këto parashikime. Në konferencë për shtyp. Kompania nuk ka dhënë vlerësim. Domethënë po ta vini re, kompania edhe sot nuk dha vlerësim se sa mund të ishin këto sasira. Në mënyrë jo formale, nga përfaqësues të kompanisë, ne kemi pasur në vite ka rezerva, por nuk janë se janë ato rezerva të cilat ishte pritshmëria e përpara 10-15 viteve përpara. Domethënë kjo është ajo që mund të them unë deri tani. Shpresojmë që mase mund të kenë zbuluar në një gjithë të re, për fakti që kompania vetë ishe shumë rezervuar dhe nuk u shpre për vlerësimet, ta të presim dhe njësa të bëhen testet edhe vlerësimet për të parë, se këto janë vlerësimet për të parë, se sa është sasia e naftës në vendburim dhe e gazit, ne ende jemi në thjesht në një pikëpyetje të madhe dhe një theksoj gjithmonë, le të shpresojmë, por unë them që të pretendosh përmbushjen e një listave e një liste të gjatë dëshirash që mund të ketë çdo shqiptar, vetëm kryeministri i cili do vendi për strukturat e Shqipërisë. Unë them që është disi e parakoshme dhe deri në momentin kur të shikojmë rezultatet konkrete, duhet jemi skeptike dhe duhet të dyshojmë. Gjithmonë shpresojmë që të jetë më e mira. E kuptoj. Flasim pak për situatën me euron në vendin ton. Shifrat, nëse nuk gabohem, sot janë blihet me 107.15 dhe shitet me 108.25. Janë premtuese? Po ndryshon situata? Shikola, më thënë, se kjo është bërë pak si biseda e zhvlefësimit të euros edhe forcimit të lekut, është bërë pak si thjesht si qëllim në vetë vete. Unë mendoj që raporti euro-lek, në fakt, do të kishte sens në qofse do të përkthehej pastaj tek ekonomia dhe tek mirëqenia e qytetarëve shqiptarë se si ndikonte. Sepse ti mund të kesh një zhvlefësim të euros, të qëndrushëm, konstant, e cili vjen si pasojë e forcimit ekonomisë vendore. Pra, një forcimi të qëndrushëm të ekonomisë vendore. Dhe këtu të gjithë duhet kemi të kënaqur, sepse praktikisht kemi të bëjmë me një qëndrushmëri ekonomike të vendit, e cili ka quar në një raport të ekuilibri euro dhe lek në një interval të caktuar. Ne nuk jemi në këtë pozicion. Ne jemi në pozicionin tjetër në të cilën ekonomia formale në Shqipëri nuk e përliq këtë zhvlefësim të fortë të euros. Nuk e përliq. Pra nga 120 lekë që ishte përpara një viti të jetë në 106, 107, 105 lekë, edhe 100 lekë që ka arritur 2-3 javë përpara. Pra, si të thuash, kemi të bëjmë flukse të cilat janë flukse të cilat dalin te shpjegimeve logjike dhe te shifrave formale të një ekonomie formale. Dhe kjo është, dhe ky është momenti delikat në cilët ne duhet i freksojme. Ne duhet i freksojme një zhvlepsimi të euros, sa do tjetë ajo, edhe 100, edhe 90 lek, edhe 80 lek, në qofë se kjo do të vinte nga një zhvillim i qëndrushëm ekonomik i vëndit, pra forcimi natyror i qëndrushëm i monedës kombëtare lek. Flukset informale të cilat qarkullojnë në ekonominë shqiptare janë ato të cilat deformojnë çfarë do lloj formule të ekonomisë. Dhe ky është momenti delikat, Joni. Sot kemi arritur, ose kemi disa ditë që po qëndrojmë diku tek 105, 106 lek, 107 lek sot, euro me lekun, tregon që ajo që ka prodhon ekonomia formale, plus flukset informale, të cilat janë të mëdha, përderi sa ekonomia formale nuk e justifikonte këtë zhvlefësim të madh të euros, pra ose të forcim të madh të lekut,
tregon që ky është niveli i ekuilibrit. Por te ky niveli i ekuilibrit të kuptojmi, kemi dy rryma. Rrymat që prodhon ekonomia, rrymat e parave që prodhon ekonomia formale, dhe rrymat e parave që prodhon, ta quajmë ekonomia informale. Këtu jemi deri tani. Pra, nuk ka pyetja për të thënë që a duhet të gëzohemi, a duhet të idhërohemi, është një pyetje e cila nuk ka sens në kuptimin real të fluktacionit të lekut me euro. Në qoftë se ekonomia, tekstet e njërë tjetër për ta bërë më të qartë, në qoftë se ekonomia e një vendi, përfshi këtu edhe Shqipërinë, është e qëndrushme, është formale, prodhon në mirëqenie të qëndrushme, leku forcohet natyralisht, kjo është për të gëzuar gjithë. Në momentin kur ti këtë forcë të monedës tonë kombëtare e mbështet në mënyrë të konsiderueshme dhe me sa duken ngjasat, flukset e parave, rrymat e parave informale janë shumë të mëdha tek ne ende, kjo është për të shqetësuar në zëra sepse është një bombë me sahat. Është një bombë me sahat sepse në momentin kur këto para informale, të cilat nuk varen nga ty, po varen, si të thuash, nga shtetet e tjera, nga fuqit të tjera jashtë teje. Sepse në qoftë se janë informale, i bie që këto janë para të cilat prodhohen në vende të tjera, ata të lejojnë ty që ti jo vetëm ti prodhosh, ti marrësh, por edhe ti sjellësh në Shqipëri. Në qoftë se ata shtrëngojnë politikat e tyre për të bllokuar informalitetin, atëherë praktikisht një nga shtyllat e forta që po mban lekun kajt fort, pra është që po flasim për paratë informale, bie dhe në këtë rast kalojmë në procesin e kundërt, procesin invers. Pra leku dobëzohet me shpejtësi dhe aty pasaj fillojnë probleme që mund t'jenë edhe 10 edhe 20 herë më të mëdha se sa problematikat e sotme të një leku relativisht fort. Pra është një situatë që pak a shumë mund të krahasohet me një min me sahat ose një fushë të minuar që nuk dihet se si plas, sepse nuk është në dorën tonë, është në dorën e ta quajmë shteteve tjera. Pra, kjo mund të thuhet, jo thjesht për të kuptuar se sa është leku dhe euro në një moment caktuar, pa ju futur në thellësi shkaqeve ekonomike të cilat i përmendëm më sipër. E kuptoj. Ju falenderoj për analizën që i bët dy çështjeve të ditës, zoti Buxhuku. Gjithmonë kënaqësi bashkëbisedimi me ju. Faleminderit edhe nga ju. Do të shkëputemi për publicitet në këtë moment e kthejmë pas pak dhe flasim për një ngjarje të rëndë e cila u shënua një ditë më parë në një fshat të Pogradecit ku një emitur vetëm 12 vjeç u vetvar. Thuhet se ajo kishte mall për të ëmën, prindrit ishin divorcuar dhe ajo kishte vite pa e parë nënën e saj. E kishte takuar pas 5 vitesh këtë verë dhe gjendja emocionale e saj ishte rënduar. Thuhet se nuk ka patur pranë njerëzit për ta kuptuar gjendjen e saj emocionale, aq më pak profesionistët, bëhet fjalë për një fshat të thellë të Pogradecit. Të gjitha këto i diskutojmë pas pak në studio.